Kemi folur sot për akreditimin e Universitetit të Shkodrës, po ndërkesh për të folur më në detaj në lidhje me këtë proces të akreditimit të Universitetit tonë. Jemi në studio hapur me profesor doktor Edmond Hajerizi, në fakt një profesor i menaxhimit dhe teknologjisë së informacionit në Universitetin për Biznes dhe Teknologji në Prishtinë, po njëkohësisht në Universitetin Publik të Vjenës. Profesor, faleminderit që jeni në studion e Star Plus. Faleminderit për ftesën. Në fakt, Përshëndetje. është kënaqësi për ne të kemi një të ftuar nga Kosova sot. Edhe unë është kënaqësia ime të jem pjesë e studios të juve dhe të jem pjesë në Shkodër faktikisht. Profesor, a mund na tregoni diçka në lidhje me këtë procesin e akreditimit? Në fakt, është si fjalë, si koncept të shumë i dëgjuar, akreditimi universiteteve. Po ndërkaq, kur ka filluar ky akreditimi Universitetit të Shkodrës edhe si po vijon ky proces? Po, në fakt, akreditimi është i ri në komplet në arsimin e lartë në Evropë, përgjithsi. Në shtetë e bashkumet të Amerikës ka fillu ma herët, ka një përvoj ma temi ma të gjatë. Dhe tash për mes politikave dhe regulativa europiane është mendu që të bëhet edhe vlerësimet jashme të cilësis në institucionet arsimit lartë ku do në Evropë edhe në vendet tona natyrisht dhe jënë kryu edhe agjensionet apo drejtorit e akreditimit, të cilat përgjithsinë e tyre kanë që të bojnë vlerësime të jashtme, një lloj vlerësimi të jashtëm, auditim të jashtëm për cilësinë dhe nivelin e programeve dhe institucioneve në sa i përket cilësisë. Në këtë drejtim unë janë zhvillu disa praktika të mira, disa standarde, disa temi lista të vlerësimit, me cilat mandej ekspert të ndryshëm vinë dhe vlerësojnë institucionin dhe programet e tyre dhe mbi këtë bazë ata japin rekomandime se ky program është cilësor, i plëson standardet minimale cilësisë dhe mund të ofrohet për publikun, këtë rast për studentin e kështu me radhë. Dhe tash ju e dini që edhe Shqipëria ka vite që ka fillu me procesin e akreditimit, mirë po, mendoj që deri tani ka pas një vlerësim vetëm nga ekspertët nga Shqipëria, profesor ose ekspertë që kanë qenë nga vendi, kësa herë mendoj që të përdorën praktikat të ndërkomtare të vlerësimit, duke ftu edhe ekspertë jashtëm nga Britania ma dhe kështë më radhë, për të i vlerësu universitetet shqiptare. Dhe në këtë vazhdo është janë përgaditet institucionale gjithdo universitetet që të përgaditet sa më mirë, sepse ekziston një parakusht para sa të vinë të krijohet një raport i vetë vlerësimit i quajtur, do thotë një raport, një vlerësim i mbrendshëm për vetë vetën dhe mbi atë bazë mandej vazhdohet me vlerësimin e jashtëm. Dhe ne në bashkëpunim me Universitetin e Shkodrës kemi organizuar një punëtori sot ku kemi dashur të shkëmbejmë përvojat tona sa i përket akreditimit, cilësi, standardeve, praktika më të mira, po edhe proceset të akreditimit, të mënyrës e si sillen vlerësuesit, mënyrës e si zhvillohet raporti i vlerësimit, cilat elemente dhe indikator kishin qenë më të rëndësishëm të futen dhe të trajtohen. Dhe mbi këtë bazë kemi pas një punëtori shumë, mendoj, të frytshme, shumë të mirë, dhe mendoj që kemi kalu mirë. Përpara se zgjidhemi të tjera pyetje në lidhje me akreditimin, do doja fillimisht të dija, jo vetëm unë sigurisht, por njëkohësisht edhe shikuesit, sa e rëndësishëm është pikërisht ky proces për një universitet, konkretisht për atë të Shkodrës apo edhe Universitetin e Kosovës? Absolut, me akreditimit njihet gjithçka në sot në botë. Do të thotë nëse një institucion nuk është i akredituar dhe i akredituar në një ndërlidhje nga institucionet që tani njihen në botë, si që është ENKA. ENKA është një organizatë ombrell e organizatave nacionale për akreditim dhe në qovë se një organizatë antare e ENKA-s të ka akreditu dhe ke marrë vlerësimin pozitiv, atë gjithë antaret e ENKA-s, shtetet cilat janë antare, do të njofin diplomen dhe do të njofin programin njërë automatike. Në më thënë është një eliminim i byrokracive të temi të arsimit të lartë, të mobilitetit, të njohja, të punësimi e kështë më radhë, pra ndaj është shumë dëmëthënës, sepse me këtë ne kryem një shkallë të vlerësimit e palës e tretë edhe një loj kryimit të besushmëris në nivelin e evropian, dhe kjo është shumë dëmëthënës e për neve. Gjithera akreditimi dëshmon kualitetin minimal që pa tjetër duhet të mbulosh, asë një nuk fletë për maksimalin, po kjo minimalja duhet dhe kur
Mendohet se drejtorit apo agjencionet e akreditimit antare të ENQ-s kanë dhënë mendim pozitiv, është një vlerësim për atë universitet shumë i mirë. Do të thotë mendohet se është serioz, ka përmbajtje të mirë cilësore dhe rrugtimi që studenti kalon gjatë studimeve deri te karriera është më e sigurt. Bëhet fjalë për njohje në nivel europian, në kontinentin europian apo njohje ndërkombëtare edhe në kontinentet e tjera? Në të dyja, edhe në kontinentet e tjera, mandej. Mirë po, në nivelin evropian, do të themi Unioni Evropian ka kriju një lloj politike të tillë dhe mandej ka kriju dhe ligje nacionale të cilat e kurzojnë këtë njohje. Do të thotë është një shkallë besueshmërisë edhe një shkallë që edhe akceptohet mandej nga nivellet shtetërore, jo vetëm nivelin evropian, por edhe shtetëror. Dhe kur njihesh në Evropë, mendoj që krijon pashtu një element pozitiv edhe në nivel të Shteteve Bashkuara, se edhe pse ata kanë edhe një sistem shtesë që mund të kenë disa kritere të veçanta. Prapse prapë ekziston autonomia institucionale, gjithherë institucioni universiteti ka atë autonominë vetë të reagojë në njohje apo mos njohje në kërkesa shtesë, po në aspekt shtetëror kryesisht kjo është e rëndësishme. Do thotë nëse dikush studion në një universitet të akredituar në Shqipëri, edhe vjen në Kosovë, atëherë i njihet diploma e studimit në Kosovë. Nëse ka studiuar në një universitet shqiptar, i cili nuk është i akredituar, ai nuk mund të punësohet dhe nuk t'i njihet nuk diploma në Kosovë. Do thotë është një kusht i rëndësishëm, një kusht ligjor, themi, i cili del si barrierë nëse nuk pasohet. Në optikën tuaj, procesi i akreditimit në universitetet shqiptare ka filluar disi me vonesë, duhet të ishte më i hershëm? Procesi i akreditimit ka fillu më herët në kuptimin e vlerësimit dhe mirë po tash duhet temi të kalohet ndoshta në nivelin ndërkombëtar. Agjencioni i akreditimit shqiptar duhet të jetë antar i rregullat i ENQ-s, me sa di nuk është ende dhe kjo krijon pak një lloj pengese dyshimin ndërkombëtar se a të njihet apo mos të njihet mandej diploma dhe kjo është tash kërkesa që të bëhet një vlerësim nga një organizatë që është antare ENQ-s në Shqipëri. Do të thotë të jetë një përkrahës me një ekspertizë ndërkombëtare, me një vlerësim ndërkombëtar. Zakonisht në shtetet e vogla mendohet dhe është një praktikë e mirë që ekspertët mos të vinë nga vetë vendi i tyre sepse mund të kenë influenca apo ndërlidhje të interesave, kështu që është shumë më mirë që të kemi ekspert të pavarur nga vende të tjera që vinë dhe vlerësojnë dhe mendohet që pavarësia është më e lartë. Dhe mendoj që me këtë hap do të harmonizojnë edhe më shumë standardet e akreditimit, kriteret e akreditimit edhe në Shqipëri në relacion me ato evropiane ndërkombëtare. Dhe mendoj që është pozitive. Ndërkohë, ju po thoni që ky proces është në fazën e pritjes së këtyre agjencive ndërkombëtare për vlerësimin e programeve të studimit, pikërisht në Shkodër? Me sa unë jam i njoftuar, do thotë qeveria shqiptare ka marrë një vendim që gjatë këtij viti ose në vazhdimsi të ftojë një agjencian ndërkombëtar, antare të ENQ-s, në këtë rast ndoshta nga Anglia, që të vijë dhe të bëjë vlerësimin e institucioneve në përgjithësi, gjitha institucioneve të arsimit të lartë. Nga takimi i sotëm, pati një lloj rezultati se në të vërtetë si edhe sa janë vlerësuar programet e studimit në Shkodër? Vlerësimi do të bëhet më vonë, tash është faza. Sem ka një vlerësim të brendshëm? Po, është duke u punu në vlerësimin, kanë punu, Universiteti i Shkodrës ka punu edhe në vitet e kaluame, është duke punu edhe tani, po tash është një lloj vërtet harmonizimi konform kërkesave të akreditimit, ndërtimi i raportit të vetëvlerësimit, ndërtimi i zyrës së cilësisë, edhe shumë elemente tjera të rëndësishme dhe natyrisht që Universiteti i Shkodrës tash ka një traditë, nuk është një institucion i ri që fillon nga zero dhe nuk e ka përvojën, aty përfshihen rezultatet e punës, programet, studimet, stafi, bashkëpunimet ndërkombëtare kështu me radhë, prandaj ka shumë më të lehtë të procesin e akreditimit. Sidoqoftë, është shumë pozitive edhe për vetë Universitetin e Shkodrës që të bëhet një lloj harmonizimi i punës edhe në aspekt menaxherial edhe në aspekt akademik me kërkesat dhe mënyrën e veprimeve që bëhen edhe nëpër institucione të tjera evropiane. Mendoj që kjo është një ndihmës shumë e madhe për çdo kënd edhe për neve. Po në Kosovë, në çfarë fazë është ky proces akreditimi? Në Kosovë ka filluar në vitin 2007. Dhe me thënë dhe ne kemë pas një proces të
fillimin nga një agjencion britanez, gati frekuenca është e njëjtë sikur tani edhe në Shqipëri. Edhe u pritet të bëhet ndoshta. Po, pritet të bëhet dhe mandej kemi pas një vlerësim të institucioneve. Mbi atë bazë është filluar agjencioni i akreditimit me një prekajet një projekti austriak. Edhe mandej kemi fillu nga 2007-2008 me procesin e akreditimit. Agjencioni i akreditimit tash ka arrit të jetë antar i rregullat i ENQA-s, që është shumë pozitive për Kosovën. Pra, Universiteti në Kosovë është antar i rregullt i ENQA-s? Jo, agjencioni i akreditimit të Kosovës. Ajo është agjencion na akrediton neve, dhe të institucioneve, mirë po ekspertët gjithëherë ftohen nga jashtë. Dhe më thënë një ekspertë ndërkëmtar, ata që ftohen nga agjencioni nacional, vlerësojnë programet, vlerësojnë institucionin, japin rekomandimin, mandej jashtëveqytën Këshilli Nacional i Sigurimit Cilësisë vendos për akreditimet e programeve dhe të institucionit. Dhe me këtë njohje, kur ky institucion akrediton, ne jemi të akreditum, automatikisht ka dhe një lidhje me që është tani edhe antari ENQA-s, këndimon shumë në atë që thamë edhe ma përpara njohin e të tjera kështë më rrëtë. Ky proces vlen për universitetet publike dhe private njëkohësisht? Pa, vlen për çdo institucion të arsimit të lartë, i cili ofron shërbime të arsimit të lartë ose studime, atëherë duhet t'i nështohet procesit të akreditimit dhe normalisht në një parim, asnjë institucion nuk mund të ofrojë shërbime nëse nuk është i akredituar. Pra është i detyrueshëm në Kosovë, si është i detyrueshëm dhe është para kusht të marr licencë për të filluar punën. Nëse nuk është i akredituar, nuk filloj punën. Do të thotë, siç ka qenë më herët ku dikush ka filluar iniciativë, ka marr licencën, por s'ka qenë i akredituar. Tani kjo mënyrë është ndaluar dhe faktikisht është një parakusht, do thotë, i rëndësishëm për sigurimin e cilësisë, sepse edukimi është element përgjithësi nacionale dhe mbi atë bazë ne duhet kujdesim për cilësinë. Kjo është edhe një nga arsyet e themelimit të trupave vlerësues për institucionet që ofrojnë shërbime të arsimit të lartë. Kjo është edhe kapë botë në Kosovë. E përmendëm disi më përpara, por ndoshta konkretisht për studentët nga Shqipëria dhe Kosova. Sa rëndësishme është për ta të studiojnë në një universitet të akredituar? Flasin ju e përmendët për një diplomë e cila njihet edhe në nivele europiane, ndoshta në të ardhmen edhe ndërkombëtare, por ka ndonjë avantazh tjetër konkretisht për studentët? Qoftë në Shqipëri apo Kosovë? Mendoj që akreditimi thash është parakusht për të shkuar, do të thotë studentët duhet të kenë kujdes që të shkojnë në institucionet të cilat kanë programet e akredituar dhe jo vetë janë të akredituar. Kjo është një lloj elementi që në të ardhmen, po edhe sot duhet të jenë të vetëdijshëm, të pyesin para se të shkojnë dhe të regjistrojnë. Kjo është një element i rëndësishëm që mos kenë mandej probleme kur dikon shkon në një institucion tjetër për ndonjë program masteri apo doktorate dhe shtrohet pyetja, ma sjell vërtetimin që ky program ka qenë i akredituar në vendin e juaj e kështu me radhë, dhe nëse mandej nuk ka lloj dëshmie të tillë, mund të has në pengesa për të vazhduar studimet e të tjera. Prandaj është e rëndësishme dhe mendoj që është të dy vendet veç kanë punu tash në krijimin e institucionet të akreditimit, ato funksionojnë dhe ka një përvoj, dhe të egzistojnë disa vite tash, dhe ato jënë stabilizu në aspektin e kuadrove, konceptit, ekspertizës, dhe mendoj që do të ndimoj shumë në sigurimin e cilësisë. Takimin e ditës së sotme ne e transmetuam edhe në edicionin informativ të Star Plus të orës 14:30. Do doja të na tregoni diçka më tepër. Në fakt ne dhamë informacionin që kishim edhe të mundshëm në lidhje me këtë aktivitet, por do na tregoni diçka më tepër detaje nga ky takim i sotëm? Ky takim ka dalë si rezultat i bashkëpunimit që kemi ne të dy universitetet ndërmjet vete dhe ideja ka qenë që ne kemi filluar procesin e akreditimit qysh nga viti 2007 dhe kemi një përvojë në ndërtimin e raporteve të vlerësimit, në qasin me ekspertë ndryshëm, mandej nga përvoja tona që kemi në aspektin e hapësirave caktuar evropiane. Kemi dashë që bashkë me kolegët në shkollë të shkëmbejmë përvoja tonë. Dhe thotë, kjo është një loj validimi i gjendjes ku jemi ne dhe ku jenë pritjet e ekspertve cilat do të vinë, pytje cilat do të shtrojnë, struktura cilat do të egzistonë, si ne kemi zhvillu përvoja tonë në ndërtimin e sistemit, menaxhimit, të cilësis, në kohadët e institucionit, dhe këtu praktika i kemi shkëmbi me njëri tjetën. Dhe unë mendoj që ka qenë një debat shumë i mirë.
Edhe konstruktiv. Dhe konstruktiv. Patjetër. Po tham shumë i mirë, produktiv, efektiv, gjitha. Profesor, në fakt, për ne është nderë të kemi ju në studion e Star Plus, pikërisht për faktin se nuk doj përgjigjem unë, por do doja të dija nga ju se kush është profesor Edmond Harizaj. E në këtë mënyrë edhe të lëshikuesi do e kuptojnë sepse ne kemi nderin të kemi në studion tonë. Më falim derit, knaqësia është e imja dhe deri im që më keni gjetë kohë dhe më keni ftu në këtë emision. Në fakt, për veten është shtirë me... Në mënyrë të reduktuar, pasi CV-ja jua ishte aq që plotë. Por, si dhe shqitet, në kam fillu studimet në Prishtinë dhe kam vazhdu mandej të përfundoj studimet dhe karierën time akademike, shkencore, profesionale, në Austri, në Vjenë, të Austri. Në fushën e teknologjisë dhe informacioni gjithmonë. Eksakt, në fushën e inxinjerisë pare, mekanike, ma dhe në fushën e informatikës dhe menagjimit. Dhe të këtu e në fushat e mija ku unë ndijem dhe kryesisht ma dhe kam vazhdu në Londër me specializimin në fushën post-doktorare në dizajnimin e sisteme komplekse, ato që ma dhe ndërlidhin fushat dhe në disiplinat të ndryshme. Dhe në bas luftës, ma dhe kam vendosë që të mendoj në një loj kontributi në Kosovë, dhe të duke u këthy mrapa me një aktivitet që lidhet me arsimin. Unë kom mendu që arsimi cilësor është parakosh për zhvillimin e vendit, dhe në këtë ras ka qenë ideja që të temeljojmë një institucion të arsimit lartë. Dhe më thanë, kom temelju Universitetin për Biznes dhe Teknologji, dhe ta shënë dikun 14 vite që këj institucion punon. Kryesisht jemi mundu të zhvillojmë programet cilat nuk kanë ekzistu në Kosovë, që i duhen vendet. Qëfar program është të reja? Po për shumë programet e para ka qenë një program në studimet e menagjimit, dhe më thanë programet MBA, ata që i njofin, dhe të jenë një qasje e rej që s'ka ekzistu në Kosovë, ndështa edhe pak në region, dhe ne për hertë pak kemi sjell një frimë amerikano-evropiane në region për një menagjim modern, vegla menagjimit moderne, dhe ajo ka qenë faza pare. Dyta kemë fillu me mekatroniken, me mësimin e teknologjive të reja, duke fillu nga prodhimtaria, pajisjet e prodhimtaris, elektronika, moderne, deri te robotika. Studentën ta në vitin 2011 kanë zonë vendin e parë në Evropë tani me robotet që luin futbol, dhe më thënë në garat robotikës, ndërsa para disa jave kanë zonë vendin e parë në NASA, zdi sa keni qenë të informu në një kompeticion që ka qenë botënor, dikun mbi 10.000 aplikime kanë qenë, dhe ata kanë arrit të fitojnë vendin e parë. Dhe të jemi mundu të i sjellim teknologjit e fundit, të debatojmë me të njëjtën frymë dhe frekuencë që flasim edhe në Vjenë, edhe në Londër, edhe në temin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Planifikimin urban, studimet evropiane, marrëdhënien ndërkombëtare, diplomacinë, do të thotë shkollën e parë të diplomacisë kemi sjellë mas luftës ne në Kosovë. Mandej programet të ndryshme të sistemeve të informacionit, e kështu me radhë, dhe natyrisht teknologjinë e informacionit ose shkencave kompjuterike ku jemi tani më shkolla më e madhe në Ballkan, do të thotë ne kemi dikon në gjdo vetë rrët 800 studentë rri që na vinë në shkollë. Pra ka pasur një impact të mirë si edhe këtyre programeve të reja? Një impact shumë të mirë, një punësim shumë të mirë, ne kemi gati, mësem, asë një student që ka përfundu studimet të papunësuar, të gjithë gjenë vendet dhe kjo kryon një zhvillim dhe një rritje shumë të mirë. Dhe mbi këtë bazë kemi hy në një rjetë të mirë fillë të universitetet botënore, me projekte shkencore, akademike, me partneritetet dhe faktikisht nuk ndihet shumë ajo ndjenja e Balkanit, izolimit, ndjenjes, po është tjesht një lojtë. Unë personalisht nuk ndihet asë një ndryshim mes zyres time në Vjenë dhe në Prishtinë. Dhe në kam kështë një ndjenjë, ndë një ndihet se këtu punohet ma shumë. Me që përmendëm zyre në Vjenë, ju profesorë jep një kontributin të e në mësim dhënje edhe në Universitetin e Vjenës. A mund të tregoni ti qka mund të e për në lidhje me këta? Po, thash, masi këm përfundu studimet, këm vazhdu, këm punu dhe në industri, këm punu dhe në Siemens dhe në industri të ndryshme automobilistike, dhe mandej këm vazhdu dhe punën shkencore në institutin ku këm përfundu studimet. Dhe thëtë, Sipdhania ka vazhdu pa ndërprerje dhe ashtu këm bedë, dhe më thëmë prej viteve 96, kur këm fillu punën në Vjenë, këm bedë pjese punës angazhime dhe tash mbaj disa landë në fushat të ndryshme që kanë bajnë
me menaxhimin, me teknologjitë moderne, robotikën, simulime të ndryshme, dhe vazhdoj të punoj me këtë. Natyrisht ne kemi edhe projekte shkencore atje, të cilat i bëjmë në Vjenë, po nganjëherë i bëj edhe nga distanca, nga Prishtina ose bashkarisht, dhe thjesht është një punë e mirë dhe ajo vazhdon të mbetet si e tillë. Mendoj që është një lidhje e mirë kur ndonjëherë ligjeron në një vend në tranzicion dhe në një vend që është i zhvilluar dhe ka kërkesa të tjera. Po ka ndryshime në kompleksitet, ka ndryshime tek industria. Do thotë shembujt e industrisë në Austri, Gjermani janë të ndryshme me shembujt e industrisë tek Kosova, sepse ne këtu kemi kryesisht ndërmarrje të vogla, ndërmarrje me një qasje ndryshe, ndërsa atje mund të flasim edhe për industri shumë të mëdha dhe duhet të përdoren edhe shembuj edhe rastet të tilla. Do thotë ka disa dallime. Në anën tjetër, nganjëherë kanë ndjenjë që edhe këtu studentët janë shumë të motivuar, dëshirojnë të arrijnë sukses përmes edukimit, ka një ende një lloj motivimi për të ngrit ose të arrijë suksese përmes edukimit dhe kjo vret jo vetëm nga unë, por edhe nga profesorët tjerë që vinë në Kosovë dhe region. Kjo që ka një lidhshmëri, natyrisht problemet e tranzicionit këtu janë të theksume dhe ka barierat caktume cilat duhet të i kalonë. Profesor, ju mbi supën bani edhe shumë tituj, profesor, doktor, ndërkaq së fundmi edhe akademiku i vitit. Në vitin 2015, nëse zgabon nga ICT Awards, jeni vlerësuar me çmimin akademiku i vitit. Pse pikërisht ky çmim? Pse ky vlerësim? Për çfarë kontributi, çfarë motivacioni? Ndoshta duhet të pyeten do e dëgjojmë nga ju. Nga ne, faktikisht unë mendoj që vlerësimi tyre ka qenë në kontributin tim shkencor, dhe thëtën ka mbi 20 e sa vite që unë merë me punë shkencore ulimtuese dhe ka një, mendoj që ka disa rezultate shkencore cilat unë e këm paracit. Në anën tjetër, mendoj që është një kontribut i mirë në fushën ICT-së, kur fillon prej zerës dhe ndërton një shkollë të madhe të ICT-së, e cila është me madhja në Balkan dhe njifet edhe në nivelin e excellences, ku eksiston shumë dukuri inovative, mbranda e kështu me radhë, bashkëpunime ndërkombëtare, elementet të ndryshme, mendoj gjitha këtu i ka sjellur jurin që të thotë t'ja japëm një çmim këtë vetë i person. Le të shpresojmë edhe me shumë çmime të tjera. Me që jemi diku drejt fundit të intervistës, do doja nga ju, duke qënë se ju tashmë njihni nga afër qoftë kontingentin e studentëve, po njëkohësisht edhe mosimdhënien në vendet europiane, po njëkohësisht njihni edhe atë në Kosovë dhe në Shqipëri, besoj. A mund na thoni se edhe sa punë duhet bëj arsimi lart në Shqipëri e Kosovë për të arritur në standet e arsimit lart europian? Po mendoj që ka mjaft shumë për të bënë, faktin që ne kemi fillojmë nga aspekti indikatorëve financiar, do të kontributi i GDP-s dhe përqindjes së saj në arsim dhe në shkencë, dhe aty shifën ndalueshmëri të mëdha mes shteteve evropiane dhe vendeve ballkanike dhe Kosovës edhe Shqipërisë, prandaj investimi më i madh do të gjenerojë edhe zhvillim më të madh. Pjesa tjetër është krijimi i sistemit arsimor e cilët të ndërtojë dhe të krijojë si një sistem. Ne popunojmë në atë ndërtim sistemit, është punu në ndërtim, mirë po nuk mjafton vetëm ndërtimin aspektin e politikave, po ajo duhet të bartet edhe të implementimi dhe të përmirësimi e kështu me radhë, dhe mendoj që ne jemi në fazën e ndërtimin. Nga vetë faktit që dy vendet ende punojnë të ligje arsimit lartë dhe me tashën në rrugë të aprovimit të një ligje të ri, dhe të tregon që po punohet në adaptimin dhe krijimin e sistemit edhe më të mirë në relacion me ata që ka ekzistuar përpara. Prandaj në këtë rast ka shumë për të bënë, do të përflas edhe në aspektin e sistemit, edhe te pjesa shkencore, mendoj që rezultatet e shkencore lënë për dëshiru dhe ne duhet të punojmë edhe më tutje në ngritjen e këtyre rezultateve. Mendoj që nga njerë është mirë të krijohen edhe bashkëpunime bilaterale që të krijohen kompetenca më të mëdha, sepse ne kemi individ të shquar, por nuk kemi grupe më të shquar ose sistem më të shquar, dhe nëse ne bashkojmë ndonjëherë forcat, ndoshta mund të krijojmë kompetenca edhe më të mira dhe më të mëdha dhe mund të konkurrojmë në programe shkencore siç janë ato evropiane, Horizon 2020 ose diçka tjetër. Dhe në këtë rast mund të themi që nuk
në indikatorët nuk të regojnë që ne jemi mjaft konkurent ose kemi mjaft si të lartë konkuruse. Dhe duhet të punojmë dhe mendoj që jemi duke punu për të harmonizu ma shumë. Është fati mirë që të dy vendet ka një diaspor të zhvillume tani, një individ që kanë kryu studime dhe kanë pozitat mira, po ashtu akademike jashtë, dhe mendoj që edhe relacioni dhe bashkëpunimi me diasporën duhet të ngritet në këtë nivel, duhet ndihmohet kjo, dhe natyrisht edhe bashkëpunimi ndërkombëtar. Për ndryshe, unë mendoj që ekzistojnë për institucionet arsimit të lartë potencial shumë i madh sot në Evropë edhe në Ballkan, ku mund të aplikosh për shumë projekte, ka fonde që ekzistojnë për shkencë, për mobilitet, dhe ne duhet të shfrytëzojmë. Do të kemi më shumë ka potencial që sa ne që po i shfrytëzojmë dhe ne duhet të marrim sa më shumë atë. Në këtë këndvështrim ka nevojë për më shumë informacion për të shfrytëzuar këto fonde, këto projekte? Për më shumë informacione, për më shumë përgatitje të projekteve konkrete për të aplikuar, për të marrë fonde dhe për më shumë proaktivitet. Dhe më thanë, mungon, ka nevoj edhe për ma shumë proaktivitet, ma shumë angazhim, se cilë individ. Dhe studenti mund të fitoj bursa që të shkoj disa muje në Evropë, mirë po duhet të aplikoj, duhet jetë vetë proaktiv, nuk duhet vetëm të pretë që dikur shkaj. Jo të ketë indikacione, po tjetë proaktiv. Edhe stafi akademik mund të gjej projekte për vetën, mund të gjej projekte për departamentin dhe për institucionin. Dhe universiteti, kështu që faktikisht gjitha nivellet e arsimet lartë mund të duhet të jenë ma proaktive për gjeneru, sepse fatmirësisht ka fonde dhe Ballkani konsiderohet si një ende një pjesë që duhet të ndihmohet dhe duhet të financohet dhe në këtë pjesë mund të shfrytëzojmë edhe ma mirë. E kuptoshme. Profesor, unë ju falenderoj shumë për kohën që na kushtuat edhe për praninë tuaj në studion e Star Plus, me gjithë ditën e zënë që ju keni sot edhe ndoshta edhe udhëtimin drejt Kosovës. Faleminderit shumë për ftesën edhe për kohën. Ishte kënaqësi. Shikues të Star Plus, kemi qenë në studia hapur me profesor doktor Edmond Hajerizi, kemi folur në fakt për akreditim në Universitetit të Shkodrës, njëkohësisht edhe për vijimin e këtij procesi në Kosovë. Gjithashtu kemi folur edhe për gjithë kontributin e madh që profesor Hajerizi në fakt jep jo vetëm në Kosovë, me simdhënje, po njëkohësisht edhe në vendet europiane, duke sjellë kështu praktikat europiane në vendin tonë. Ju falenderojmë që na ndoqët bashkë, miropafshim.